Të dielën e sotme të periudhës së kreshmëve të krishtlindjeve, kisha ortodokse ju kujton besimtarve përgjegjësinë që duhet të kenë përballë porosive të Perëndisë, por edhe realitetin e jetës së përjetshme. Ungjilli që lexohet sot transmeton disa mesazhe shumë të rëndësishme, duke I ftuar të gjithë njerëzit të respektojnë dhe të ruajnë ligjin, si atë shpirtëror ashtu edhe atë social. Brenda një hamullie mendimesh, një djalosh I ri takohet me Zotin Krisht dhe pyet: "Mësuesi mirë, ç'të bëj që të trashëgoj jetë të përjetshme?" Përgjigja e Zotit ishte shumë e qartë: "Ti I di porositë," I thot Zoti Krisht. "Mos shkel kurorën, mos vrit, mos vidh, mos jep dëshmi të rreme. Ndero atin tënd dhe nënën tënde." Këto përgjigje kanë vlerë universale dhe diakronike. Këto përgjigje janë edhe për sot dhe përbëjnë themelin e çdo legjislacioni të vënë në botë. Krishti, nëpërmjet këtyre përgjigjeve, përpiqet të ndihmojë të riun e pasur, por edhe çdo njeri që të kuptojë se cili duhet të jetë standardi I mirësisë. Krishti I fton të gjithë njerëzit të mbledhin thesar në qiell dhe kështu do të trashëgojnë jetën e përjetshme. Mesazhi që besimtarët morën ditën e sotme është se çdo I krishterë duhet të jetë një llambadhë që ndriçon ambientin në të cilin jeton. Ky është edhe kuptimi I llambadhës që marrin ditën e pagëzimit. Çdo I krishterë duhet të jetë I përsosur siç është Dia, kështu na thot Ungjilli.